Përshëndetje të nderuar shikues, mirë se erdhët në edicionin e radhës në aktual, mirë se erdhët në programin e RTK-s. Kësaj radhe po ju paraqitemi nga ndërtesa e qeverisë, apo nga ish ndërtesa e pallatit të shtypit Rilindja, dhe do të diskutojmë për një diskutim publik që është duke u bërë për tre projekt ligjet, projekt ligjin për pagat, projekt ligjin për shërbyesit civil dhe projekt ligjin për Këshillin e Pavarur Mbikëqyrës për Shërbimin Civil të Kosovës. Këto projekt ligje dhe të gjitha çështjet që ndërlidhen me to do të diskutojmë me të ftuarit në aktual, zotin Ali Sefaj, përfaqësues i Shoqatës Sindikale të Shërbyesve Civil. Përshëndetje dhe mirëse erdhe në aktual. Përshëndetje. Po ashtu do t'i diskutojmë edhe me zotin Driton Gjafa, kryetar i Shoqatës Sindikale në Ministrinë e Administratës dhe Pushtetit Lokal. Mirëseri dhe zotin Gjafa. Po filloj me ju, zoti Sefaj, ju e keni organizuar një debat, diskutim publik për këto tre projekt ligje. Po filloj me ligjin për pagat, i cili ka bërë buj shumë, është diskutuar shumë për të, dhe çfarë doli nga ky diskutim publik? Pse jeni të pakënaqur? Sepse e kemi vërejtur që keni shprehur një pakënaqësi dhe kritikat shumë ta për këtë projekt ligje. Po në radhë parë, në fillesën e saj, ky ligj, ky hartim i këtij projekt ligji nuk është nisur si duhet. Do duhej të përfshiheshin në grupet punuese edhe përfaqësuesit e sindikatave, në mënyrë që të adresoheshin kërkesat në kohë. Ky ligj nuk i përmbash dhe nuk i përmbush pritjet dhe kërkesat tona. Siç e kam theksuar, ky është ligj i pabarazisë, për arsye se i mbështet apo i stimulon më shumë ata që paguhen më shumë dhe i lën në fund të pusit ata që paguhen më pak. Tek pozitat e larta drejtuese kemi një rritje të konsiderueshme të pagave dhe veçmas tek stafet politike, ndërsa tek zyrtarët që paguhen pak, që kemi dhënje të lëmoshës apo një ndihmës, një mbështetje minimale, po ashtu ky ligj është në kundërshtim. Vazhdojmë atë me çfarë është në kundërshtim, më duhet të ndërpres, the që po ju jepet lëmosh, nuk do të ketë ngritje për shërbisin civil fare në paga me këtë projekt ligj? Te kategoria që paguhen më pak, do të ketë një ndikim të vogël dhe duke pas parasysh atë që ka ndodhur me inflacionin në vend, nuk garanton që të ketë pagë të dinjitetshme që të mund të jetoj me atë pagë. Do të jetë prap lëmosh dhe prap siç ndodh në shoqërinë tonë, do të mvarimi nga ndihma e dikujt tjetër siç kemi jetuar për vite. Dhe këtu kemi kryetarin e Shoqatës Sindikale të Ministri, nga Ministria e Administratës dhe Pushtetit Lokal. Zoti Gjafa, ju a jeni të kënaqur me këtë, sepse ju i përfaqësoni realisht ndoshta shërbisit civil. Çfarë ju thon punëtorët? Thën drejtën, çësia me ligjin nuk është çësia e trajtimit të barabartë ashtu siç ka sinu ligjin, se thosim për ligjin për pagat, çësia nuk është trajtimit të barabartë të nivelizuar për punë të njëjtë pagë të ndryshme. Por sfera të cilat rregullojnë këtë marrëdhënie të punës duhet më qas ashtu siç e kërkon dhe jo siç dëshirojmë ne, dhe ky draft ligj për të cilën po flitet ka dhënë një verdikt gjykatës për të thosur se jashtë sajna nuk duhet të nuk ishtë dashë që të lëshuat normimi me të tjeshëm. Për arsye se del jashtë kornizës të asaj që ka thonë që ka të kushtetuse dhe del një legjë i ri, e që faktikisht legjë i ri dhjetë që shumë procedurat. Dhe nëse drafti i parë edhe legjë i parë është ndonë nga që ka të kushtetuse për arsye të cilët i ka teksua, që ka dhe të thëtë tash kur kemi një mëri ankesash, jo vetëm nga shërbysi civil, për dhe sindikatët dhe shëqatët dhe organizimet tjera sindikale, për shkak se nuk jenë trajtuar në njërën e dinitetshme, ashtu si që e synon ligji. E, si pas jush, si duhet ta synoj ligji, ose se po thoni jo që ne, si që kemi, si që presim ne, si pas jush, si që duhet tjetë ligji në këtë radhë? A gjatë diskutimit, a keni dhënë inputet ju, ja përshamu propozimet, ose pakënaqësit e keni dhënë kritikat ju? Po nëse i qasëm se fillimisht problemi është se këtu jeni pak e ligjësh, edhe duke filluar nga rënjet po dëshirohet të prishet sistemi. Edhe kjo e bën jo reform, po e bën një ndryshim revolucionar të sistemit për interesa çështje të cilat nuk dihet ka jon. Nëse marrim parasysh, nëse diku i prishet statusi dhe marrëdhënia e punës, çfarë do t'i vlej paga nesër? Kur ai realisht veç del pi punë. 1.100 zyrtarë, të cilët janë po flasë për shërbimin civil, të cilët janë të nivelit drejtues, të nivelit të mesin drejtues dhe të lartë, kur kemi parasysh këta individ që ju rrezikohet status i momentit që vjen ligji për zyrtarë publik në fuqi, sepse ju shpallet vendi i punës,
atëherë për çfarë formë ne po bëjmë fjalë? Do të thënë me këtë histori do të ketë zyrtarë publik cilët janë të për shembull të vendosin ato vende të punës, për ato vende të punës do të ketë shpallje publike, domethënë ata do të konkurrojnë gjithmonë për të fituar atë vend pune? Para ndo, sa është ky dallim, nëse ti je në një vend të punës, dhe në marrëdhënie pune, dhe bashi barabart me dikon që është jashtë pune, që s'ka fitu përvojën e njëjtë, se ka backgroundin tënë të përvojës edhe punës me cilën je merë, dhe t'i barazosh me të, dhe të shpallet konkursi, atë çfarë statusi ose çfarë sigurie juridike të jap kjo për vendin e punës. E lere më benefite tjera financiare që i rregullon ligji për pagat, mund të themi se për nivelet të cilat i rregullon ligji për pagat, nën kupton një limosh, të cilën e përmendë kolegu, dhe asesi një pagë të dini tesh me për zyrtarën. Keni parasysh që zyrtarët vinë nga komunat dhe hapësirat e ndryshme të nivellit e Kosovës. Dhe kur ke parasysh këto shpenzime, edhe i zhdash të merën parasysh ata që kanë hartu ligjin, del që është diskriminuës dhe për me tej është një lloj mundësie që zyrtarët të cilët e kanë nivelin profesional 8, 7, 6 me ligjin aktual, të mos ju jepet hapësira për të përfituar në pogë identitetshme dhe krijon pasiguri juridike kur kemi parasysh gjithë ato masa që parashaj ligje. Në vend se të promovohet dhe afirmohet puna, të afirmohet ngritja, realisht ligje parashaj masa, parashaj ndëshkime, parashaj 47 akte në ligjore që kanë mundzirë për një punë cilën realisht nuk rregullon asgjë përveç se një lloj revolucioni në sistemin e shërbimit civil. Që unë mendoj që është shumë e padrejtë të kjetë parasysh deri në këtë fazë e mos merren komentet edhe konsideratat të cilat e kanë dërguar. Do të thonë ju i keni këto kritika për projektin për zyrtarët civil. Për ligjin për zyrtarët publik i kam disa kritika edhe më të thjeshme, për arsye se bëhet fjalë për një status cilin duhet të gëzoj një shërbys civil. Në këtë rast, statusi i tinaj deformohet, përfshirja sindikale në këta mekanizma që janë komisionet ndryshme nuk është e para parë, aspekti i përkëshëm edhe mandatet e përkëshme të regoj një jo stabilitet mbrenda shërbimit civil dhe nuk pritet nesër dhe mas nesër një panshmëri, një profesionalizëm dhe një vendim i drejt nga anë shërbimit civil kur kjetë parasysh se krejt a i lezë flet për masa ndëshkuse dhe asësi afirmative për shërbimit civil dhe krijon atë pasigurinë juridike që i njëti person që është sot shërbimit civil i nivelli drejtues të shpallat konkursi nesër. Dhe kjo e bën këtë ligj po thuje se legjë jo për zyrtar publik, po mundë me ndryshu anë dhe mundë të quim legjë për ndëshkim, legjë për masa, ose legjë për qa do tjetër, po jo për zyrtar publik. Sepse nëse këtë thuje legjë për zyrtar publik, duhet të regulloj krejtë sferën publike, ndërsa kërë kategorizën, e kategorizën vetë për 5 kategori. Duke filluar nga shërbimi publik, në punësit civil, pjesa administrative, pjesa profesionale dhe shkon të zyrtarët që kanë bëjnë me stafin politik të ministrave dhe nivellet. Dhe nuk flet për krejtë zyrtarë publik në nivellin e Kosovës. Pse duhet të qasemi me këtë terminologji deformuese shërbimit civil? Dhe ju e keni fjallon që ky leq për zyrtarë civil duhet të jetë leq i cili përfshin gjithë zyrtarët civil edhe në nivellet lokale edhe në nivellin qëndror. Edhe nivellet lokale, po edhe nivellet sepse gjykata kushtetuese ka dhënë një verdikt për këtë punë, dhe ka thonë mos të preket nivelli i pushteteve. Prapë se prapë jenë hi dhe kanë ndryshue dhe kanë prek në ato nivele. E para, e dyta kanë prek në status një juridik që nënkuptan automatikisht të shpallën 1100 pozita në nivele drejtuese, të nivele qëndëror, të shpallën të lira edhe të shpallën konkursi në momentet që të ligjim fuqinë vetë pas. Edhe kjo krijon pasiguri juridike. Pas taj nëse mëndohet që t'jep një mendim profesional, ndërsa ti masa i thue 33 herë mërë analizit i thue ki këtu masa, nëse i thunë 21 herë që kjo është përmendet transferi. Qëfar vendimi ose mendimi profesional mund të jetë në zyrtar kur balafaquat me kësot terminologi juridike? Nëse deri tash është thonë nga Këshilli i Evropës në raportë se shërbysit civil edhe janë politik, janë temërun politik, që ka nënkupton kja? Tash
kur me aspekt juridik pe penalizon. Nëse ka qenë aspekt politik, një individ është punësu, a do me thonë kja që kërejt duhet mi përjashtu o tash momentin që t'hyp ligjë në fuqi, pse mu sunt doku të mirë ose diqa njajshme dhe nuk merët parësysh background dhe ti profesionali arritur. A do të ankoheni ju në gjukatën kushtetuese me që gjukata kushtetuese pas ka dhënë referenca dhe sa për një huri për gjithë shikusit ne kemi ftuar zyrtarët për të diskutuar për këtë çështje bashkë me ju që edhe ata të shprejnë qëndimin e tyre por nuk kemi marë përgjigje pozitive si ftesa vlen ende, ne jemi duke shkuar drejt për drejt, jemi live në të dy kanalet e televizionit publik të Kosovës dhe kështu që ftesa vlen ende edhe për zyrtarët institucional për të ardhur dhe për të dhënë përgjigje për këto projekt ligje dhe për diskutimin që është duke u bërë. Çosja, nëse më lejohet vetë një fjali, çosja jon ka qenë çosje pragmatike për fillimin ku kam filluar këto debate për këto projekt ligje. Dhe natyrshëm ju kena bashkangjitur gjithherë kërkesave dhe veprimeve të cilat i kanë ndërmarrë qeveria që ti bashkangjitëm me komentet profesionale tona. Ne kemi ndërgu komentet edhe tash kur është në konsultim publik dhe shpresojmë edhe besojmë se nuk dëshirojmë që reforma të jetë mbi bazën e individëve, por reforma të jetë rëndësore mbi bazën e profesionalizmit, mbi bazën e avancimit, mbi bazën e kriterëve dhe në asnjë formë të lehet hapësir masave ndëshkuese, sepse atëherë çka po promovojmë ne nëse realisht një zyrtar publik është i barazvleshëm me mandatin e një ministri. Kjo nënkupton që nuk bëhet fjalë për zyrtar publik më shërbyes civil, po bëhet për zyrtar politik. Dhe kjo është shqetësuese. Unë mendoj që nuk ka nevojë me shku në gjykatë kushtetuese sepse këta njerëz që merren me draftrimin e këtij ligji do t'i marrin parasysh komentet tona dhe do të kenë konsideral sepse bëhet fjalë për statusin të cilin ne jemi dhe statusin të cilin ne e posedojmë dhe duhet merret parasysh mendimi sepse në këtë formë do të anulohet dhe do të anashkalohet që një... Dhe pasaj do të shkohet në hartim të ligjit sërish. Po vazhdim bisedën, çka po kërkoni ju të ndryshoj në ligjin për pagat konkretisht, sepse ky ligj ka pas shumë debate dhe njëherë është anuluar nga gjykata kushtetuese për shkak të koeficienteve të ndoshta të parabarta dhe arsyeshmëria e gjykatës kushtetuese ka qenë mjaft e gjatë, kështu që ju ndoshta keni mundësi të na jepni informata më shumë. Çka po kërkoni ju të ndryshoj? Ne kemi kërkuar në radhë parë që të kemi që të vlej parimi i mos diskriminimit, që të kemi pagë njëjtë për punë njëjtë. Kemi kërku që të përcaktuohet vlera e koeficientit me këtë ligj dhe vlera e koeficientit të mos jetë më e vogël se 132 euro për arsye se bie ndesh me ligjin për pagën minimale, pasi kadeti e ka koeficientin 2 dhe kadeti nuk mund të paguhet më pak se sa paga minimale. Kemi kërku që vlera e koeficientit të përcaktuohet me këtë ligj dhe të mos lihet me ligjin e buxhetit për arsye se jap mundësi pushteteve në vazhdimsi të abuzojnë me përcaktimin e vlerës së këtij koeficienti. Kemi kërkuar që vlera e koeficientit të mos ndryshoj për shkak të fatkeq pamundësisë së inkasimeve buxhetore që mund të lidhet thuhet që është vit i dob buxhetor, por vetëm në rast të fatkeqësisë natyrore që lidhet me nenin 131 kushtetutës apo gjendje lufte dhe veçmas. Kemi kërkuar që rritja e pagave të bëhet mbi rritjen ekonomike dhe inflacionin. Kemi kërkuar që agjencitë ekzekutive të trajtohen me nivel me pushtetin qendror me ministrit dhe jo të ndodhë siç ka ndodhë të trajtohen me komunat, se flasim për administratën tatimore, e cila është agjenci ekzekutive, e që është agjencia që i mbledh të hyrat për Republikën që financohet komplet Republika dhe të trajtohet me pushtetin lokal. Ne kemi kërkuar që të mos privilegjohen kategoritë të caktuara, si që ndodhë me stafet politike, kemi kërkuar pak njajt për punë njajt dhe të mos të privilegjohen zyrtar të institucionet të saktuara, si që mund tjenë zyrtar të ekzekutiv, a mund tjenë të prokurimit në presidencë në kryministri, të kënë paga më të mëdha se sa zyrtar në ministri e agencione, e që zyrtar në ministrin nga vion zyrtar të prokurimit, u dheqin procedurat e prokurimit për 300 milion euro dhe të jenë të diskriminuar kashi zyrtarve që u dheqin procedura për më pak se 1 milion euro. Thjesht kemi kërkuar që ligjit këtë rrjedh logjike, që vlera e në mes të koeficienteve, tek pjesa profesionale dhe tek pjesa e pozitave të mesme dhe të larta drejtuese, ta ndjek shambullin që e ka tani dhe jo të ikë me 2-3 koeficient, po të jetë nga
një koeficient ose 0.5 koeficienti që kemi llogaritur tjetë nga 75 euro dhe në veçanti të mos kemi vlerë të koeficientit nën 4 për zyrtarët profesional 3 dhe për zyrtarët teknik dhe administrativ, e cilët janë shumë në Republikën e Kosovës, e që ata duhet të mbajnë familjet e tyre me ato paga dhe duhet dalin për ditën e punë dhe një pjesë e stafit të tyre i kemi në agjenci dhe departamentet ndryshme që janë edhe rojet e natyres që obligojnë dalin punë edhe ditën e shtunë që kanë punë pa orar, thjesht shteti duhet mbrenda mundësive buxhetore të trajtoj të gjithë mirë dhe po e krahasoj me buxhetin që ka qenë indor, apo pjesëmarrja e pagave në buxhet nga viti 2015 deri në vitin 2020 është qëllu nga 33.5 deri në 29.5, tani jemi në 24.4 dhe nëse e kthen në shumë monetare, atëherë bie që ti kthehen pagave edhe 235 milion euro, e që kjo mund të bëhet nëse mund të mos kem edhe performancë të mirë financiare, të rritet edhe borxhi publik, mirë po duke mos harruar asnjëherë, se nga këto të hyra duhet paguhet edhe sektori privat që shtetit gjej modalitet të imbështes ata të mos i lejoj kompanit të falimentojmë dhe të arrisim numrin e rasteve sociale. Unë logaritemi majtë dhe themni shpesh her aqë shumë i duam të varfrit sa kur të vim në pushtet të majtit e shtojmë numrin e tyre e ne do duhet të ashtojmë mirëqenjet e tyre dhe jo të ashtojmë numrin e njerëzve që përfitojnë asistencë sociale, për thjesht të imbështesim kompanit edhe të sektorit privat, se të hyra ka, si rezultat të inflacionit, kemi edhe të i kalim të hyra, të planifikuara, dhe ato të i kthehen sektorve në mënyrë që ne jemi ekonomi konsumi, nuk jemi ekonomi prodhumi, të nxjerrim ato të holla në treg, dhe ato do të i kthehen një një formë se tjetër buxhetit Kosovës. Çfarë më tha zëvendës ministri, Brendshëm, i cili ishte prezident në diskutimin publik, për kërkesat tuaja, zoti Bardhyl Dobra, çfarë ju tha? Po, Bardhyl Dobra paraqiti mendime, paragjykime, tendenca që ka në raport me këtë legjislacion fuqi, mund vje këtë që i është besu kjo detyr dikuj që ka një mëspaku administratën publike, mund të një në karakterin teorik, mund të ketë duke bërë edhe studime, mirë po administrata publike nuk duhet shihet si fush studimi dhe eksperimentale, por duhet të mirën parasysh përvojat, duhet të studiohen dhe t'ju bëhet një analizë vende o cilë kanë pas progres dhe jo të kthehemi në regres. Administrata jonë është administrat e tipit të karjerës, ndërsa këta e kanë mendu si administrat e tipit të mandateve, e unë që i them politik, që nuk ju siguron vazhdimësi, por ju siguron pasiguri juridike. Zyrtarja që ka udhëheqë ligjin për paga është Young Cell, është zyrtare që ka 3 vite për vojpune, mund tjetë me mira në teori, por nuk e një sistemin, nuk di t'i bëj këto analiza. Grupi punus cilë është kriju për të nxjerë këtë dokument, është taku fare pak, nuk janë marrë parasysh komentet dhe vrejtjet e tyne, nuk janë marrë parasysh vrejtjet dhe komentet asë njerit nga departamentat gjithse dhe në veçanti nga burimet njerëzore dhe nga departamentet e financave. Unë djej këshardje me qasjen si e ka pas Bardhyl Dobra, thjesht nuk e kupton administratën shtetërore dhe... Një pyetje kam, kërkesat e juja, tani a ka rezultuar kërkesa definitive me shkrim të dorëzuara në komisionin që është duke i përgatitur këto ligje? Komisioni nuk është taku, zatë nuk ka as proces verbale për këto grupe punuse dhe zyrtarët përgjegjës një pjesë e tyre as nuk janë përfillur kur janë dërguar këto komente. E ne kemi prit që është dash logikisht të takohemi jo me një individ ose dy, jo me zëvendësministrin, po me grupin punus, në mënyrë që ti trajtojmë kërkesat tona, ti ballafaqojmë argumentet, së nështë ta ne mund të kemë një para gjykim për shkak të sigurisë juridike dhe financiare që kanë zyrtarët, e zyrtarët përgjegjës dhe ekipa do të mund të na sqaronin diçka që ne nuk dimë dhe të binim tek një konkluzion i pranueshëm për dy palët, mirëpo pagadeshmëria për të ballafaqu, mungesa e pjesëmarrjes së sindikatave në grupe punuese dhe veçmas paftësia profesionale dhe për ta menaxhu procesin ka bërë që të thellohen akoma më shumë hendeshet. Ne i kemi dërguar komentet me shkrim, presim që të përfshihen, në rast se nuk përfshihen, ligjet do të shkojnë në gjykatën kushtetuese, dhe unë besoj që nuk e kalojnë filtrin, mirë po ne kemi interes që të kalojnë këto ligje, që të kemi ligjet mira dhe në 10 vjeçar të zgjidhet kjo çështje.
Këtu desha të dal, nëse ju nuk do të jeni të kënaqur si organizime sindikale, si shoqata, organizata sindikata në përgjithësi, çfarë do të ndodhë me këto projekt ligje? Domethënë është edhe projekt ligji për Këshillin e pavarur mbikëqyrës për shërbimin civil të Kosovës. Çfarë do të ndodhë me këto projekt ligje në përgjithësi? Nëse nuk do të përmbushën kërkesat. Me ligjin do të ndalesh ata diskutoj pak edhe ligjin për Këshillin e pavarur mbikëqyrës shërbimit civil. Këshilli i pavarur mbikëqyrës si shërbimi civil është instanca e fundit administrative që jep vendimet për në procedurë lidhur me shërbimin civil. Këta formati si e kanë mendu që të mos trajtohen pozitat e zyrtarëve të lartë drejtues është gabim, sepse shkel edhe karakterin e institucionit dhe i privon nga kjo mundësi dhe veçmas krijon mundësi për vendime arbitrare, po ashtu vendimi apo plotësim ndryshimi që e kanë boneneve që këshillit mos mund vendimet e këshillit të jenë të ekzekutueshme në rast se institucioni do të tankohet në gjykatën themelore, do të hapë konflikt administrativ. Kemi vrejtur disa ankesa në kohën e fundit që këshilli i ka kthyer. Kjo e bën këshillin pavarur mbikëqyrës shërbimit civil institucion formal jo ekzistent. Këshilli pavarur mbikëqyrës shërbimit civil është institucion bajagi me integritet. Ne kemi probleme të theksuara edhe për shkak të kolizionit të ligjëve, mirë po tendenca që është në raport me këto vendime është që qeveria të ketë duart të lira të bëjë vendimarrje të kundërligjshme dhe në fund Republika e Kosovës ta paguaj këtë kosto financiare. Republika e Shqipërisë për shkak të formati që menduhet të aplikohet tani ka paguar hiç më pak se mbi 170 milion kompenzime. Ne nuk besoj që do duhet të bënim këto kompenzime, po duhet bëhemi një reformë. Pse do të ndodhin këto kompenzime? Për shembull, çka do të ndodhë në rastin që ky këshill bëhet me këtë ligj aktualisht kështu siç po thoni ju? Për arsye se në procedurë gjyqësore ne mund të kemi vonesa në vendimarrje, gjykata vanon të trajtoj rastet dhe shumicën e herave ne kemi raste të larguara për të krijuar vend dikujt për hakmarrje politike apo thjesht duke mos i respektuar procedurat, mirë po rrallë herë kemi largimin mbi vendimorin. Ta themi sa më thjesht që ta kuptojnë edhe shikuesit ata që nuk janë shërbys civil ose nuk punojnë administrat, ta kuptojnë sa më thjesht. Çka ndodh në këto raste, për shembull, ku largohet dikush se that për akmarrje politike se keni shumë kritikë? Jo, ta shpjegojnë me rastin tim. Unë jam larguar në vitin 2012 nga katastri për 3.5 vite, për arsye se kam refuzuar të pranoj të paguhen mjete për projekte të dështuara apo të vidhen mjete dhe kam fituar rastin mbas 3.5 vite. Dëmonë është dëmtu institucioni. Çfarë ka ndodhur mandej? Jam dëmtuar në aspektin profesional. Ma shcenu paga, integriteti dhe gjitha. Mirë po ka humbë Republika se nuk e ka pas një zyrtar që të luftoj për të. Në fund të jam kompenzuar, por nuk është ndëshkuar ai që ka marrë vendimet të kundërligjshme dhe në rast se ne kemi një këshill funksional. Po mandej ju jeni kompenzuar për pagën. Unë jam kompenzuar, po është e parëndësishme kjo. Dami ishë krijuar, më shkrijuar edhe mu, edhe institucionit, mirë po nuk është penalizuar ai që ka marrë vendime të kundërligjshme. Dhe ne nëse e kemi një këshill që merë vendime në fat optimal, mirë po ne e kemi pas për 2.5 vite këshillin jo funksional dhe kjo lihet me qëllim që t'ju lihen qeverive duart e lira. Askush nga partit politike nuk e ka kontestu ligjin për zyrtarët publik, sepse jo krijon hapësirë që t'i sistemoj sa hëndron pushteti militantët të saj dhe të hakmirat në administratën publike. Ne jemi që të rritet cilësia, që të rritet llogaridhënia, performanca dhe të ketë masa ndëshkimore për ata që abuzojnë me ligjin dhe nuk mërin të t'i kryjnë detyrat e punës. Çka keni propozuar ju që të ndryshoj të ky ligj për këshillin e pavarur mbikëqyrës? Ne kemi kërkuar që ligj për këshillin e pavarur mbikëqyrës shërbimit civil të ngjelet siç ka qenë, që vendimet e tyre të jenë të ekzekutueshme në rast se institucioni vlerëson se rikthimi një zyrtari të tillë mund ta dëmtojë integritetin e institucionit apo institucionin dhe vendimorin hetime apo diçka të ngjashme, mund të ankohet në gjykatë dhe të kërkojë vendosjen e masës së përkohshme ndaj vendimit të këshillit dhe deri në vendimorje meritore ai mos mund të kthehej në vendin e punës. Mirë po ne nuk e kemi këtë hall. Këtë hall institucionit, jo vetëm kjo qeveri, e kanë pasur në vazhdimsi që t'i kenë duart e lira për vendimorje apo t'u dhanë mësim pozitiv të larta drejtuese që po nuk shkuat përpe, do të pasoj vendimet ndëshkuese. Ju zotësive, po thoni që gjitha qeverit e kanë shfrytzuar këtë ligj dhe jo këtë këshill. Ligj, kanë vepruar kundër ligjshëm për arsye se këshilli nuk ka qenë funksional. E tani me duan ta hiqin. Tani është funksional. Tani është funksional dhe unë mendoj që
nga ky këshill që kemi dhënë këta, njerëz që kemi se ne nuk mund të pretendojmë që kemi më shumë, sepse secili mekanizëm del nga shoqëria jonë. Unë mendoj që është këshilli me mend të integritetin që ka pasur më së miri deri tani. A do duhet të ishte më mirë, a do të kishte njerëz më reprezentativ? Padyshim, mirë, po këte jemi njerëzit dhe kjo është shoqënia jonë, kjo është politikë të bërja jonë, këto janë institucionet tona, ne nuk mund t'i garojmë Slovenisë. Mirë, po jemi si administratë jemi më mirë se të gjitha vendet e rajonit. Dhe në fund, tani jemi në minutat e fundit të edicionit aktual, dua që të kem një përmbledhje nga ju në qitha ato që diskutuam dhe në diskutimin publik. Çfarë pritni ju në ditët në vazhdim? Çasja ndaj këtyne elemente për cilat po flasëm është çasja ndaj ligjeve të cilat rregullojnë një sejër shumë të rëndësishme. Dhe reforma në këtë mënyrë që është nisë nuk është reformë, po aja që e përmenë në përmenë është një farë revolucioni në disfavor të palëve për të cilat për regulohet statusi. Aja që me shpiku për qëtëtarë në thjeshtë është kështu të i bjenë. Unë jam interesum me qitë 1100 njerës për punë. Si zyrtar publik? Të kemi të qartë, nivelli drejtues, për qytetarën pjetë të regoj ma thjeshtë. Një kry punëtor edhe një drejtar, që ta janë nivelli drejtues si mund mirë të inë. Për me kuptu qytetarë që a i vjen ke punë. E para, e dyta, nëse ti këtë sisteme e bën kështot, dhe në këshillën e pavarë nuk lejon që të ankimosh dhe nuk është verdikti i fundit administrativ, i lem palës pa mundësi për ma në kunë gjykatë. Dhe kjo nënkupton pasigurinë juridike që e përmendëm në start dhe në fillim të misionit, sepse e krijon një lloj pamundësie që zyrtari i caktuar të realizojë drejtat nëse dikush në një formë ose tjetër ja ka pamundësuar realizimin të drejtave. Dhe për fund, unë thonë që komentet duhet i merë parasysh grupi punues dhe duhet i kemë parasysh se ne jemi ata gardat të cilët kemi insistu që të banë reforma. Po jo reforma në bazën e revolucionit për interesat e caktuara politike. Po shteti sot mund tjetë ky, nëse mund tjetë një tjetër, ne kemi mbrojt ata që kanë qenë atëhere, zyrtar publik, i mbrojmë edhe sot. Ne nuk posinojme që nuk mos jemi pjesë e reformës, po ne posinojme që reformat e bëhet dënjësisht, por jo për qëllimet e eliminimit të personit edhe të individit. Po të bëhet reformë në cilën do të nxjerrim profesionalizëm, do të nxjerrim panëshmëri, do të nxjerrim vendime të cilat do të jenë meritore, sepse kemi raste të cilat janë mohuar tutje të drejta mbi bazën e tekeve dhe jo mbi bazën e legjislacionit. Dhe tash kemi shumë raste të cilat i përmendet që kanë fituar gjykata ose këshillën e pavarur. Çfarë ti bëjmë ne? Ne jemi të dëmtuar shtetin në emër të asaj na që po duhet me promovuar diçka. Jo, përkundrazi, ne jemi të interesuar sepse jemi zyrtarë profesional, jemi zyrtar civil, armëja jonë është dija, armëja jonë është lapsi, armëja jonë është profesionalizmi, ne këto e synojmë dhe këto e mbrojmë. Kushdo që të vjen mund të adresoj politikat të ndryshme, po qëllimi jonë është me lëmën profesionale, që ajo të jetë e vazhdueshme dhe qëndrueshme. Jo të shkojnë në gjykatë kushtetuese dhe të thejtë nga pika zero. Si jemi të interesuar për kësaj reforme? Si jemi të interesuar për shantazhe, si jemi të interesuar për presione, jemi të interesuar për bashkëpunim, për koordinim, për dialog, dhe këtë kemi insistuar, këtë do të insistojmë deri në fund, edhe shpresoj, edhe besoj, edhe mendoj që do të merrem parasysh sepse nuk janë ne dëm të kërkuj, por janë dëm të janë në favor të asojnë që posinohet të rregullohet reforma. Reformë që dhe po duhemi të bëjmë për shërbimin civil, që të jetë më profesional, më përgatitur dhe të bëj konkurrencë tregut sepse këtu e kemi synimin edhe qëllimin. Edhe sa do të jenë këtu tri projekt ligje në diskutim publik dhe sa do të ketë kohë që të bëhet ndonjë ndryshim apo propozim? Po, diskutimi publik ka përfunduar. Tani më unë besoj që do duhet trajtoheshin komentet dhe të kthehemi të kemi një feedback, një kthim, një përgjigje mbi ato se deri në çfarë faze kanë mbri, cilat komente janë përfshi. Po e rithekësoj edhe njëherë, për neve është e rëndësishme që të kemi ligje cilësore që garantojnë siguri juridike, mirëqenje ekonomike për zyrtarët dhe në veçanti reformë. Po e shpjegoj me pak fjalë, zyrtari që nuk e mbron ligji, nuk mund të mbroj qytetarin dhe nuk mund të mbroj Republikën nga arbitrariteti i pushtetit sa hëndrojnë qeverit, ne na duhen zyrtarët me integritet që mund të mbrojnë qytetarin, që mund të përfaqësojnë Republikën dhe mund të pengojnë vendimarrësin kur ka qëllime të këshia, karshi interesave të Republikës. Në vazhdimësi, kjo kategorie zyrtarëve është
përpjekur, është fërkuar, edhe është ndëshkuar për ta mbrojtur Republikën, nuk do të ndalet. Ne kemi veç një atë dhe, nuk kemi atë dhe tjetër, dhe këtë duhet ta bëjmë sa më të mirë dhe sa më të begat, duhet të ndërtojmë kurnizat forta që askush mos të dalë prej tyre dhe duhet të hartojmë ligje të qarta që nuk lejnë hapësirë të koalicionit, po janë qarta për gjithë secilin dhe jo të gjejnë vegza ku mund të mshefen dhe të abuzojnë. Thjesht, na duhet një administrat që azbardh këtë fytyrën këtij vendi, që sa herë të ballafaquohet me politikë barësit, ata të maten dhe asnjëherë të mos mund të marrin vendime të gabuara se ne do të jemi këtu si gardian të Republikës. Mirë, unë s'më bete gjë tjetër, t'ju falenderoj për kohën tuaj, për dhe informata që i sollët, shpresojmë që në edicionet tjera të kemi edhe versionin zyrtar dhe zyrtarët nga institucionet përgjegjëse, të cilët janë përgjegjës për këto projekt ligje, por edhe për të ofruar përgjigje në këtë drejtim. Jemi të gatshëm të jemi pjesë e secilit diskutim ku ata janë prezant, dhe jemi të gatshëm të jemi pjesë e secilit dialog që ta dëshmojmë se ata kanë gabim dhe ne kemi mirë, apo ata të na bindin se ne kemi gabuar. Veçon ju them se aty ne ju mungon profesionalizmi. Faleminderit atëherë, faleminderit për kohën tuaj, faleminderit për intervistën. Atë kjo ishte e tëra për këtë edicion të aktualit ku diskutuam për këto tre projekt ligje, për projekt ligjin për paka, për projekt ligjin për shërbysit civil dhe për projekt ligjin për Këshillin e pavarur mbikëqyrës për shërbysit civil të Kosovës. Ne ju falenderojmë që na ndoqët, mirëpafshim.